Ç'kemi jam Juli, këta sheprakët vajta unë deri në atë në shkallë atje dhe erdha dhe këta si kishte marrë kokën njeriu. Ender. Hajde futu ajra. Kishin ardhur tu, u thashu që pse bëni autostop aty u përvuluva, gjitha i ngrohtë. Edhe hajde ta bëni këtu normale nga që kalojnë tëra makinat, edhe si kishte marrë kokën njeriu. Kështu që unë ndjej tani detyrimin tim, jo t'i çojnë Sarance, tani suçmenda, po t'i çojnë njëra një zuar sipër, që mund bëjnë autostop më të mirë. Ky këtu është në Australia, Australiano. Where from Australia? Sydney, që nga në Sydney, Australi, si këse më përveluan këmët, kurse ky tjetri këtu, ai tjetri iku. Just make yourself comfortable. Enter. Now, I drive, you keep the camera, or you keep the camera. Okay. I don't, just make Where do you want the camera to go? To yourself, of course. Oh, okay. Okay, so who you are, what you do in your life? Oh, alright, hold on. No surnames, don't worry. No, it's okay, it's okay. We're in Albania, don't worry. Make sure you... David. It's David. David. Not Daniel. Daniel. We're hitchhiking in Albania. D&D, yes. Where did you start from? Or you just came to Albania and you We hitchhiked? met in Himado. You met in Himara? Met in Both? Himara. Uh-huh. Yeah. Yeah, and then we decided to tag along Yeah? and join him in Corfu for 4 days. And then after Corfu, I go back to Himado and I make my way up to Balbona to Theft. All by hitchhiking? Yes. Hitchhiking. Why Albania? Because it's affordable. It's affordable, it's cheap. It's cheap. And just it's a came here beautiful because country It's as a well. beautiful country. What's the most beautiful country you've ever been? Oh, I have to say, Ose Shqipëria ndora për jashtë. so far, Himado is probably one of my favorite towns. Bravo, you know the drill. Beautiful. Favorite towns. I was there for 10 days. Mirë. Okay. yeah, beautiful beaches, beautiful people. And how is Himara? How is Australia, whatever? Oh. Down under. Do you eat a Australia? lot of Vegemite sandwich? Yeah, we had a lot of Vegemite sandwich. Lots of Vegemite. Vegemite with butter and cheese. Ta çunat kanë në Australia, ladies and gentlemen. Edhe dolen me autostop. Tani u s'do të çoj njëra një zuar, do të çoj këtu. You can show the road. You can show the road. This is the Zori. Yeah, bravo. Okay. And in this way, when you show the road, you make sure that it's recording. You know, that's how it works. Yeah. Let's do that. Alright, wait, so what are you recording this for? For the media, I will put you in jail and stuff like this. Oh my Tani këta goodness. çunat kanë ardhur me autostop, unë një herë në jetën time kam bërë autostop. Tani, ishte edhe autobusi atje, po unë kisha të holla fix 700 lekë vjetra të vërtetën edhe hipnin e të kishin vajt tani se do kishin vajt në se këta mendojnë se do vën direkt. Po kjo, jo vetëm i Zori, po e gjithë Shqipëria ka një të keqe që masdite s'ka shumë makina dhe masdite s'merrën njerëz, se po iku dhe autobusi orës 1, ngelej për jashtë, e di se kam ngel për veten nëpër rrugë. Edhe është mos e normale, nga një herë të të marrin 100 km, njerëzit nga një herë të marrin 2 km, por të përmirësosh përqindjen e të më duket se këtë tipin e njoh atje, po sigurisht të marr. Okay guys, thank you very much. Say goodbye Bye. and How do enjoy you say life. goodbye in Albania? Miropafshim. Mirupafshim. Mirupafshim.